Ndërvendimet e datës 28 dhjetor 2020 të Këshillit Kombëtar të Territorit, KKT, ku kryetar është kryeministri Edi Rama, është firmosur edhe leja zhvillimore numër 43 për ndërtimin e kullës 93 metër të lartë me 24 kate mbi tokë, 5 kate nën tokë, mbi truallin e ish ekspozitës Shqipëria Sot. Leja për këtë kullë është e dyta dhe e njëjta brenda një viti që kryeministri Edi Rama firmosi përmbajtje, por e falsifikuar në emër investitor, pronar e ndërtues, duke përdorur si mask për të fshehur emrin e investitorit, pronarit dhe ndërtuesit faktik. Me vendimin e datës 28 dhjetor 2020, Babloku ka tentuar të krijojë përshtypjen sikur nuk është leja për kullën e financuar nga firma Victoria Construction e trafikantit ndërkombëtar të kokainës, sendeve me vlerë e pikturave Ervin Luan Mata, por e ka paraqitur sikur është leje e re ndërtimi, dhënë për kullë me firmë tjetër ndërtimi e investitori, kur në fakt është i njëjti projekt e projektues dhe mbi të njëjtin truall e sipërfaqe. Faktet që provojnë falsifikimin e bërë nga kryeministri Rama për të fshehur ndërtuesin trafikant. Në vendimin numër 4 datë 8 nëntor 2019 të KKT, firmosur nga kryetari i KKT Edi Rama e ministrja Belinda Balluku, kulla është regjistruar me emrin Ekspozita Building dhe investitori ndërtues është firma Victoria Construction e Luan Mata, babai i trafikantit Ervin Mata. Kjo leje zhvillimore ndërtimi është dhënë për kull 93 metër të lartë me sipërfaqe bazë ndërtimi 8454 metër katror truall e 41996 metër katror hapësira tregtare, zyra, banimi e të tjerë mbi truallin e ish ekspozitës. Edhe në vendimin numër 43 datë 28 dhjetor 2020 për leje zhvillimore janë po këto të dhëna të kullës, por Edi Rama ka falsifikuar vendimin numër 4 datë 8 nëntor 2019 duke ndryshuar emrin e kullës, të firmës ndërtuese, investitore dhe të pronarit faktik të saj. Pas një viti heshtjeje përballë 5 denoncimeve që ka bërë Pamfleti, kryeministri ka përsëritur lejen e ndërtimit për të njëjtën kullë, duke ndryshuar emrin urbanistik e tregtar nga Ekspozita Building në kulla Green Tower. Po kështu, ka ndryshuar emrin e firmës ndërtuese, të investitorit e pronarit nga Victoria Construction e Luan Matës, babai i trafikantit Ervin Mata, sikur gjoja është firma Titan Construction me pronar Refki Peposhi Agim Selaci, me rezidenca biznesi në Londër, Holandë e Kosovë, miq të shefave të tripartive. Ja katër arsyet ligjore përse Rama e ka bërë këtë falsifikim me ndryshim emri financuesi e pronari faktik. Në vendimin numër 4 datë 8 nëntor 2019 të KKT, Rama ka firmosur lejen e ndërtimit duke mos pasqyruar burimin e financimit të kësaj kulle nga ndërtuesi Luan Mata, Victoria Construction. 2. Bankat e nivelit të dytë i kanë konfirmuar kryeministrit të Rama se ndërtuesi Luan Mata, Victoria Construction, nuk ka bërë transaksione të pastra të vlerës 32 milion euro që do të përdor për ndërtimin e kësaj kulle. 3. Drejtoria e parandalimit të pastrimit të parave ka informuar kryeministrin dhe agjencitë ndërkombëtare të antitrafikut se fondet financiare për ndërtimin e kësaj kulle janë burime nga aktiviteti i trafiqeve të Ervin Mata, djali i ndërtuesit të Luan Matës, Victoria Construction, futur në Shqipëri në rrugë ilegale. 4. Kryeministri ka ndryshuar vetëm emrat në vendim, pasi SBAB i ka vlerësuar dhe ja ka adresuar si prova faktike denoncimet për trafikantin Ervin Luan Mata, lidhur edhe me burimet financiare të kësaj kulle me vlerë minimale 32 milion euro, duke hequr emrin e firmës Victoria Construction SHPK të Luan Matës e duke vendosur emrin e firmës Titan Construction të Refki Peposhi Agim Selaci. Edhe 3 pyetje si indicie për SPAK. E para, a do ta filloj SPAK hetimin për falsifikimin e vendimit të KKT për lejen ndërtimore të kullës së bosit të kokainës? E dyta, a do ta deklaroj në rrugë bankare në DSIK burimin e financimit të kullës firma Titan Construction përdorur nga Edi Rama për fshehjen, pastrimin e miliardave të kokainës që do të financojë ortaku i tij, trafikanti Ervin Mata? E treta, çfarë lidhje punësh ilegale jashtë e brenda Shqipërisë kanë me trafikantin Ervin Luan Mata, pronarët Peposhi Selaci të firmës Titan Construction që po vetë përdoren si bedel për kullën e kokainës tek ish ekspozita? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.